Banka Qendrore e Rusisë deklaroi se vendi po shqyrton blerjen e monedhave të vendeve mike si Kina, India dhe Turqia për të mbajtur në fondin e saj kombëtar të pasurisë, pasi nuk mund të blejë dollar ose euro për shkak të sanksioneve. Banka tha se po i qëndronte politikës së një ritmi të luhatshëm të kursit të këmbimit të rublës, por theksoi se ishte e rëndësishme të rivendose një rregull buxhetor i cili devijonte të ardhurat e tepërta nga nafta në fondin e ditëve të krizës. Në një raport mbi politikën e saj monetare për 2023-2024, Banka Qendrore Ruse tha se po diskutojnë opsione të ndryshme për të rikthyer në rregullin fiskal, si dhe për mbushjen e fondit duke marrë parasysh sanksionet perëndimore kundër Rusisë. Fondi menaxhohet nga Ministria e Financave, por është pjesë e rezervave ndërkombëtare të Bankës Qendrore, të cilat përfshijnë gjithashtu yuan. Ato arritën në rreth 640 miliard dollar në shkurt, nga të cilat gati gjysma ishte ngrirë në sanksionet perëndimore. Ekonomia ruse do të kthehet rritjes në vitin 2024 pas 2 vitesh shkurje dhe inflacioni do të ngadalësohet në objektivin prej 4% deri atëherë, duke i lejuar Bankës Qendrore të sjellë normën bazë në intervalin 5 deri në 6% në vitin 2025, tha Banka Qendrore. Norma bazë interesit, instrumenti kryesor i politikës monetare të Bankës Qendrore, do të jetë mesatarisht 6.5% deri 8.5% vitin e ardhshëm dhe gradualisht do të bjerë në 6 deri në 7% në 2024 dhe 5 deri në 6% në 2025, nga 8% që ishte më parë.